në lidhje shumë e thellë, thotë fizike, emocionale e tjerë nga ana e gruas, çifti a është në rregull sipas fesë apo duhet pak qëndrim. Elhamdulillah që bashkëshortët kanë mes vete mirëkuptim, dashni, respekt, e tjerë. Por çdo gjë patjetër duhet ta ketë një kufi. I vetmi që duhet më u dasht pa kur fal limiti është Allahu xhalla shanu. Të tjerat është mirë me pas një kufi një mas. E kemi një rregull që na përmendet nga Aliu radiallahu anhu, që njeri duhet me dash tjetrin me mas. Pra kur ta doj me mas, por edhe kur ta urrej me mas. Na nuk po themi që më u largu, po themi thjesht mos me kalu në një verbim, mu verbu njeri, në një çmenduri, në një nivel që stakfirullah, aq sa me kalu stakfirullah dhe në mos thon tash në adhurim, se s'po du me thon këtë fjalë. E pastaj ndoshta për një cikrim më të vogël, mu harxhu kjo dashni edhe mu kthy në urrejtje. Ma mirë me pas pak kujdes, ma mirë.